Përfshirje e të rinjëve në proceset dhe vendimarja është të domozoshme. Ky është e konstatimi i liderve nga vëndët e Balkanit përëndimor Zoran Zaev. Edi Rama dhe Aleksandar Vucic në kuadrë të konferencës forumit rajonal për lider të rinjë. Kryministri Zoran Zaev potencoj në bojë në bashkëpunimit ekonomik dhe solidaritetit në këtë ko krize. Qëndrimet e koordinuar ndaj sfidave më të mëdha me të cilat jemi balafatuar kanë sjellë si rezultate të mira. Forcuam bashkëpunimin e përhershëm, dëshmuam shkall të lartë solidaritetë dhe kapaciteti për të siel vendime në të mirën e qytetarve tanë, deklaroj Zoran Zaev, Krye Ministeri Maqironi Severiut. Kryeministri i Shqipërisë Edi ka potencuar nevojën e një fondi të përbashkët për bashkëpunim mes të rinjve nga gjithë rajoni. Jemi sistemi lidhur në të gjitha sferat. Mendoj se qeveritë e vendeve të rajonit duhet të ofrojnë fond me qëllim forcimin e bashkëpunimit mes të rinjve nga rajoni. Kjo situat na mundsoi që për herë të parë të shohim drejt për së drejti dhe të meta Dirama, e botës demokratike u shpreh Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Presidenti serb Aleksandar Vučić theksoi se vendet e Ballkanit perë on përëndimor, nuk mund të presim nga Evropa dhe Amerika të punojnë për to. Pa tjetër të ulemi dhe punojnë bashkërisht për interesat tona të përbashkëta. As Evropianat dhe as Amerikanat nuk mund të nëndimojnë a qësa ne mundemi veten të atëshojmë para dhe risa bashkëpunojmë, tha Aleksandr Vucic, presidenti Serbis. Në konferencë ishte planifikuar edhe pjesëmarrja e presidentit të Malit të Zi, Milo Djukanović, por ai ishte tërhequr në momentet e fundit për arsye akoma të panjohura. Konferenca për ndërtimin e bashkëpunimit vjen një javë para samitit të procesit të Berlinit, me të cilin këtë vit bashku dhe heqin Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria.